Gallup International Poll, како статуарше ко со ова рендитет на Вандин е третно под си мафеторија. Со што е вртет кюкю влерсем ве си е шенјукца, чка до тот кјопрниве? Po, është interesant që gjitha shtetet e tranzicionit, shtetet që kanë kaluar në për fazën e komunizmit, po thuaj se janë të përafërt në këtë rangim. Gjendja e tillë është po thuaj se në gjithë Evropën juglindore, komuniste që kishte psuar në aspektin politik edhe historik, dhe në këtë kontekst ne themi se përveç këtij aspekt politik edhe historik, janë edhe aspektet sociale, psikologjike, edhe nën tre është aspekti fetar që ne rangohem në këtë vend. Është interesante të themi se në kohën e komunizmit, sa i përket aspektit historiko-politik, ka qenë ndaluar religioni dhe në një farë mënyrë recidivat e kësaj ndalese paraqiten edhe sot, edhe në anë tjetër politika ditore bukur shumë është ka ndikon në përhapjen e religioneve, si të thuash bëhet garë në mes shteteve ballkanike se cili shtet do të jetë më religjioz. Edhe në këtë kontekst gjendet edhe Kosova, po në vend që pistarët e fesë të propagojnë paqë ose të propagojnë parimet themelore të religionit, të propagojnë luftën, ndasinë, gjitha këto ndikojnë që aspektet politike në një farë mënyre të përcaktojnë një rang të palakmushëm të Kosovës që dallohet prej vendeve të tjera të botës. Përveç faktorit ekonomik, a janë edhe mungesa e edukimit mirëfillt dhe mungesa e aktiviteteve kulturore pasojë e këtij rangimi në këtë pozitë kaq të lartë bashkë me disa vende më të varfëra të botës? Po, shikuar në aspektin filozofik, kultura, mandej edhe segmentet tjera të përditshmërisë tonë, ndikojnë dukshëm në përcaktimin e shoqërisë tonë në këtë fushë. Me gjithatë, ne nuk guxojmë asësi të themi se religioni në një farë mënyre çon shoqërinë në dekadencë. Ne dimë që shtetet shumë të avancuara të botës, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Britania e Madhe, edhe ata kanë një shkallë të lartë të religionit, të përkushtimit në religion. Nëse shkohet në monumentet e tyre të kultit gjatë ritualeve të ndryshme, ne do t'i shohim përplot ato monumente me besimtarë. Kështu që këtu duhet bëhet një ndarje midis religionit politik edhe religionit të mirëfill, që ju plotësisht keni të drejtë nëse ekziston një edukat e shëndosh, nëse ekziston një shoqëri e rregulluar, atëre normal që religioni do të hecë rrugës së vetë edhe do t'i shfrytëzon ato të mirat që i sjell shoqërisë. Vite më parë, ne nuk jemi deklaruar shumë religjioz, krahasuar me tani. Çka, pse atëherë jemi deklaruar të tillë dhe pse tani më shumë religjioz? Ne dim që të shqiptarët, veçanërisht këtu në shoqërinë e Kosovës, kanë ekzistu disa religione, tani janë shtu edhe disa të tjera, si religione të reja që përparaqiten,
edhe ky diversitet religios ka ndiku që në një farë mënyrë të frymon ma te për toleranca fetare. Mirë po, kjo tolerancë tani nga distanca 20 vjeqare në një farë mënyrë është duke u zbehur pikrish për shkaqe të politikës ditore, pikrish për shkaqe të interesave të segmenteve të ndryshme të shoqërisë.